Për të vendosur një raport të drejtë me historinë, kryeministri Edi Rama premton se do të hapen dosjet e sigurimit të ish regjimit komunist. Kjo deklaratë e shefit të qeverisë erdhi gjatë një takimi me të përndjekurit politik dhe veteranët në selinë e kryeministrisë. Rama ka sqaruar se Shqipëria ka zgjedhur modelin gjerman për hapjen e dosjeve, ndërsa theksoi se deri tani çështja e tyre është përdorur politikisht. Të gjithë jeni dëshmitar se si në të shkuarën në këto 20 vjet dosjet janë tundur për të bërë politik dhe për të trëmbur kundërshtarët politik. Janë tundur prej atyre që mbase i kanë pasur frikë dosjet më shumë se sa të tjerë. E pra ne kemi zgjedhur një model, suksesi, një model transparence, një model ndeshmërie, që është modeli gjerman. Rama është ndalur edhe në institutet e kujtesës për të cilat tha se janë zhdukur. Ka shumë të dhëna si një pjesë e mirë e kësaj kujtese e mishruar në ato dosje e zhdukur. Dhe e kanë zhdukur në ndërkohë ata që e kanë premtuar se do të nxjerrin dritë. Do të ndihmojmë që bashkë me institutin e të përndjerur politik të ngrihet kjo instancë e memorjes e kujtesës. Sipas shefit të qeverisë, ishte përndjekurit do të dëmshpërblehen deri në fund të vitit 2015 për të gjithë ata që janë mbi 75 vjeç, si dhe dëmshpërblim për të gjithë ata që kanë bërë burg deri në fund të mandatit. Ndërsa lajmëroi po ashtu se kësti i katërt do të jepet javën e ardhshme. Kryeministri u shpreh se veteranët dhe të përndjekurit do të marrin çdo fund vit shpërblim, e kjo në shenjë respekti ndaj tyre. Shpërblimi i fund vitit për veteranët dhe për përndjekurit që është hera e parë që jepet. Do të vazhdoj deri kur të jetoj veterani i fundit dhe i përndjekuri i fundit. Shefi ekzekutivit foli edhe për skemën e re të pensioneve, ku tha se nga 2015 do të ketë rritje pensionesh të përvitshme. Nga 2015 ne parashikojmë rritje të përvitshme të pensioneve dhe përputhje të pensionit minimal me minimumin jetik. Në 2015-ën nuk do të kemi raste shpërblimesh për pseudo veteran të luftës. Do të garantojmë që të krijohet gjithë baza e digitalizuar e dhënave për pensionet për të mos pasur më pensionet të dubluara apo dilinet falsifikuara. 1500 raste të tilla janë zbuluar vetëm gjatë këtij viti.